Horoskopi për ditën e enjtë, 3 mars 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publi Alp duke bërë subscribe. Dashi, nëse ndjeni të lëm pas si pasojë suksesit të një tjetri, mos u shqetësoni sepse çdo kush do të ketë momentin e tij. Me shumë rëndësi është që mos të hiqni dorë nga dëshira për të përparuar. Demi, mundohuni të kaloni më shumë kohë në natyrë ditën e nesërme. Bëni një shëtitje të gjatë ditën e nesërme jashtë dhe mund të ndjeni më mirë dhe të qetësuar psikologjikisht. Kjo ka për të ndihmuar që të kaloni dhe të i kaloni çdo të stres të akumuluar për gjatë këtyre ditëve. Binjakët. Rolin e jetë ndryshon dhe askush nuk mund të zë vendin e shoferit gjatë gjithë kohës, por nesër do mund të prisi një ndryshim më radikal. Një mik ose partner papritmas do të jetë në gjendje që të bëjë shumë ndikim mbi jetën tuaj se zakonisht. Gaforia. Cili juaj unik ka për të frymëzuar mjaft njerëz që mund t'ju imitojnë. Personaliteti juaj i vërtet do të shkëlqejë shumë shpejt. Vazhdoni të jeni vetvetja dhe mos jeni që pasiguria e përkohshme të ndryshoj karakterin. Luani, sjellja juaj plot stil do mund të duket gjithçka e së të kaluarës ku mund përballeni me një person shumë arrogant. Fatmirësisht takimi do të jetë mjaft i shkurtër, por sa i takon gjendjes financiare e parashikohet jetë e qëndrueshme. Virgjëresha. Nëse bashkëpunoni me një koleg ditën e nesërme, mos u habitni nëse ai tregohet më pak kritik ndaj vendimeve ose veprimeve tuaja. Mund të jetë koha që të delegoni përgjegjësitë ose të vazhdoni me veten në karrierë. Peshorja. A jeni në listën e dëshirave të paralizuara ende? Nëse do të ulni dhe të rishikoni të gjitha arritjet e të së kaluarës suaj. Hapi par drejt realizimit të gjërave të mëdha është të mendosh për t'i bërë ato që të ndodhin. Akrepi, keni të gjithë të drejtën të mendoni për gjërat tuaja ditën e nesërme duke lënë pas dore kërkesat e disa njerëzve që ju rrethojnë. Në fund të fundit nuk mund t'i jesh gjithmonë mik i të gjithëve. Mos i kompromentoni suksesit tuaj vetëm për të kënaqur të tjerët. Shigjetari. Pikpamjet nuk kanë kuptim për ju, për të cilat duhet të përpiqeni që t'i dëgjoni, sepse prej tyre nuk mund të mësoni gjëra të reja, por përkundrazi. Diskutoni me ata që provokojnë mendimet tuaja dhe të zbuloni arsyet përpara pikpamjeve të tyre. Brizjapi, jeni duke bërë përparim të shkëlqyer në punë, por nuk keni mbaruar punën akoma. Kjo nuk është koha për të hequr dorë. Plani juaj është i mirë dhe duhet ta ndiqni atë deri në fund. Ujori, nëse njerëzit përpiqen që të vendosin kufizimin atë që ju dëshironi nga jeta, mos i lejoni. Qëllimet, dëshirat tuaja dhe shpresat tuaja janë vetëm tuajat. Andaj mos e lejoni që dikush tjetër t'i fusë brenda një kutije, por gjithashtu ruani dhe qetësinë. Peshqit. A keni nevojë për një favor? E pra, ditën e nesërme është dita e duhur për të kontaktuar me miq në pozita të larta, të cilat mund t'ju ndihmojnë të fitoni atë që ju dëshironi. Mos harroni se gjithmonë duhet të falenderoni njerëzit që ju ndihmojnë.